Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm. Ju e keni bërë të bërtas shumë. Ajo bërtiti kur kuptoi se ishte shtatzën. Ajo bërtiti kur ju lindi. Ajo bërtiti kur ju mbajti për herë të parë në krah. Ajo bërtiti me lumturi. Ajo bërtiti me frikë. Ajo bërtiti me merak. Ajo vërtet sepse ndjen thellë për ju. Ajo e ndjen dhimbjen dhe lumturin tuaj dhe ndan me ju, edhe nëse ju nuk e kuptoni atë. Ajo e don të atë të copën e fundit të byrekut, por kur vuri re se ju po e shikonit me ata sytë më dhenj, ajo nuk mund të hante të matë. Ajo e dinte se do të kënaj i më shumë nëse ju do të mbushnit barkun të uaj të vogël se sa ajo të vetin. Ajo është e lënduar, ju shtypët brinjët e saj me shkelma nga barku i saj, i keni shtypër barkun për nëntë muaj, i keni dhe trupit e saj shtrëngime dhe dhimbi agonia në momentin kur do të dilnit në jetë. Ajo kishte gjithmon frikë, që nga momenti i parë që mësoj për shtazanin, ajo bëri gjithshka mundi për t'ju mbrojtur. Ajo u bë arusha juaj mama, në mëndin e saj, as kush nuk mund t'ju mbanë më sigur të se ajo. Zemre i dalit dy herë kur ju bët hapat e parë, ajo zgjohi gjithmon për t'ju përgatitur për shkollë. Me hapat e vegjel, të vejgjel, ajo vinte të pranjosh, t'ju rëmbej nga gjithdo ndër e keqe, apo e the, për t'ju siguruar që ju ishit mirë. Ajo e di që nuk jenit përsosur, por ju do ashtu si qeni. Kritikat që ju a jep nëna janë nga thelësia e zemrës, që ju të arini majat më të larta të suksesit. Ajo ju shikon të tek saflinit në gjumë. Ka pasur net, kur ajo ka qëndruar me ju deri në tretën atës, duke u lutur që më në fund të flinit gjumë. Ajo me fështirësim bajti sytë hapur, deri sa ju zinte gjumi, dhe në fund, kur ju zinte gjumi, ajo o ju shtrinë me kujdes në shtratë, dhe gjithlodhja e sa i shdukej, për deri sa shikon të fytyrën të uajon gjelore, për ndjenja dhe më shumë se sa e mendon edhe pse krat i ishin ftohur dhe syt i ishin piceruar. Ajo ju ka mbajtur më se 9 muaj. Ju kishit nevojë që ajo t'ju mbante në krah dhe ajo e bëri. Ajo ju mbante në krah duke pastruar, duke ngrënë bukë, e madje edhe duke fjetur. Ajo shtrihej me ju, ju puthte, ju përgëdhelte, luante me ju dhe ju ndjeheshit të lumtur e të sigurt në krahat e saj. Asaj i thye zemra sa herë që ju qanit, nuk ishte zë më të trishtuar se të qarat e juaja, ose pamje më të të mërshme se kur lotët rritnin rrëth faqeve të uaja. Kura jo bënd të i gjithë për t'indalur lotët e tu e nuk arinte, zemra sa i thyje në miliona pjesë të vogla. Ajo të kishte ty prioritet, rrinte pa ushqim, pa dush dhe pa gjumë. Ajo gjithmonë vinte nevojat e tua të parat, Ajo kalon të tërë ditën duke i përmbushur nevojat e tua e në fund nuk ishte më energji për vetën e saj. Por të nesërmen, ajo zgjohi dhe rifilon të gjithë dëgjën nga e para, sepse për të ju ishit gjithë shka. Ajo mund të bëjt të gjitha për sëri. Të qenurit në nështë pa dyshim një nga gjërat më të vështira në botë, për kunder të gjitha dhimbjeve, hidhërimeve, nedve të vona dhe mëngjeseve të hershme që e keni bërë në nëntuaj të përjetoj, ajo do t'i bënde të, të gjitha prapë për ju, sepse ju vleni shumë për të. Andaj, nëse e keni në nëntuaj gjallë, Shkoni dhe putheni në ball, lutuni për të. Tregojini se sa shumë e doni. Thoni nëna ime faleminderit, sepse ajo kurrë nuk i dëgjon aq sa duhet këto fjalë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.